Banka t'u dhan bujqve shqiptar 568 milion lek kredi gjatë tetorit. Në raport me një vit më parë, kredia për sektorin më të madh të ekonomisë u rrit me 365 milion lek apo 17.8%. Megjithatë, pavarësisht zgjerimit të mbështetjes në raport me totalin e huave të dhëna, bujqësia zuri vetëm 1.85%. Faktori kryesor është mungesa e certifikimit të tokës. Parcializimi është informaliteti i lartë, mungesa e siguracionit, njëkohësisht është edhe kostoja e lartë e prodhimeve në mënyrë që planet e biznesit të dalin sipas kërkesave që kanë institucionet financiare. Pra, të gjitha këto së bashku, që janë kërkesa ekskluzive dhe përjashtuese të bankave, kanë bërë që të jetë ky nivel i kredis në këtë situatë, në situatën që kaloi. Marrë në harkun e 10 muajve, fermerët shqiptarë kanë mundur të përfitojnë nga bankat 2.2 miliard lek kredi nga 1.8 miliard në po të njëjtin harë kohor të një viti më parë. Hapja e sektorit bankar ndaj bujqësisë konsiderohet e rëndësishme nga përfaqësues të këtij sektori, veçanërisht pas pezullimit të fondeve i parë nga Bashkimi Evropian dhe ulja e buxhetit në dispozicion për vitin e ardhshëm. Bujqësia ka nevojë për financim nga sektori bankar, por jo vetëm. Unë do të shtoja këtu që këtë do e plotëson dhe më mirë nëse pjestar do t'jen dhe shoqërit e kursim kredis. Shoqërit e kursim kredis janë një aktor i rëndësishëm që duhet pa tjetër t'jen pjesë e këti procesi. Për të inkurajuar kreditimin e sektorit, deputeti socialist Erjon Braçe ka propozuar projekt ligjin për dëftesat tregtare mbi produktet bujqësore. Si pas relacionin të projekt ligjit, dëftesa tregtare do t'i mundësoj prodhuesit që pasi e ka quar mallin të grumbulluesi, ta dorëzoj atë në një nga bankat në vend duke mundur të marrë kredi. Është nisme duhur, sepse shëron një plag, një nga plagët kryesore që ka qenë mungesa e kolateralit. Kjo është e para. E dyta, ndikon pozitivisht pasaj dhe në gjithë faktorët e tjerë që unë përmenda. Ndonë se mbetet sektori që kontribon më së shumti në ekonominë shqiptare me rreth 22% të prodhimit të brendshëm bruto, bujqësia vijon të mbetet një sektori nënkredituar, gati i braktisur nga bankat.